Pescatore sportivo Salmonica Stimia, buon ancora in comunale in Peschimme Top, come e vejan të gjithë karuësit, të gjitha dushmoshove, pionier, junior dhe senior, fillojmë për në liqinën e Batlove, suksesi.
Fuad, he, kur të kam rënë ra? Kur të kam rënë ra, Fuad? Masha Allah, Fuad. Fuad, he. A ki hu? Një ndo të dajë vërë, që ke shënë një shtu. E shpa e mrejnë dhe të gjemë akosë. A ko gurë atë qëka? Qa e atë? Dhe të kënë, qa e një atë që? Qa është? Sta gurë, që pa jesë në shtu keqë. Po, dujte ujqë atë keqë. Ata ku ujqë, po të këtite të të. Mirë, që gjithë? Qështë nga? Shë? £4,555. Këtë e qitë? Që është atë? Ashtu. A ti në i gujë në të? Ja, është. Që është në asë vogëllu. Që që? Mirë është, s'ka. Atë. Që? A vëzë të thotë, a dhe ishte? Po tjerë?
Po po. Ha? 1000 lek. 1000 lek. Zero tet zero. Ta me morra? Gurë s'ko? S'ka se dhe gurë me pos, s'ka pesh, s'ka që i ka pesh. 1360. 1360. Gzim! Mehmeti! Të! Gzim, a u dhjohë, bre? Hey, Qërë, këtë qërë me sigurit pëllot. Ja, këtë që bashky mrejshat, jenë kalë bëburë, pa jashtë si kërë. Gjusë, së pasko? Pashky të mrejshat, së pasko? Së pasko kam të mirë, hej. Tërzan? Po që kam? 3.700. Tërzan mërë që të. A që dhe i që një në nënki? Ta dhe bëtë e shatë. Yeah.
Edhe mund se çdo njëri të kalzojmë për llogun le të hije për peshtega mos telo. Gjithë 3. Ja, ka dhan presh. Atëherë krejt garuz që janë i kësha lutë me ardhë këtu. Faleminderit shumë që jeni kanë pjesë e garës komunale të komunës Shtimes, organizuar nga Shoshota e Peshkatarëve Sportiv Rekreativ Salmoni Shtimes, Batllava 2018, me duar trokitje për garën e suksesshme që ka sot. E ata që i kanë fitu që janë konë matë mirët, janë matë mirët, ata që s'kanë fitu që nëshë herën tjetër, kjo s'ken vlen edhe për tyje. Kujtim edhe ti mos kesh, se edhe ti. Atëherë, njerëz që e kanë mundësu garën, deri sot kalojmë të ndarja shpërblimev, janë për kontributin edhe në garën komunale të peshkimit sportiv është Bedri Shashiri. Bedri! Ose në popull një si voglushi. Nivel njohje për kontributin edhe në garë është edhe për Gazmenda Ndejmen ose DJ Gazin. Nivel zitje të rehatshme
partneri juaj për udhëtim, thotë, është Cufa Reizen. A është përfasu si garant në autobusët të i prit garust. Zgon me gjithë këta e kam posë këto. Roma, Roma 2, pizzeria Roma 2. Ose Faruki. Një njeri që i ka dhënë një kontribut shumë të madh në aspektin e referimit, dhe ajo është Ismail Dauti. Një kontribut nga Komuna Shtimes, Drejtoria për Kulturë, Njën dhe Sport, Drejtori Lumnia Marushin. Kontributin e madhe dhe jep edhe një, ta shtoj e kom kushëris, kom qore për e thonë. Fare zesha, nese se qire ka bo. Që kusha i vogël. Nikosisht edhe një refer për kontributin e tina është Mahmut Ejupi. Ka njëherë, është një person që është gjithmonë kryesori në garë, dhe është referi kryesori garës, është Mirsim Toponica, i lutëm i ndërë trokike, një panëmderit shumë për kontributin shumë vjeqarë. Atëherë, pas Studio Goshin, s'kishim ujtë me pona këto. Atëherë, një njojë për Studio Goshin. E kem një njojë shumë të veçantë për një furë që e mojnë amen edhe para luftës, po mas luftës është furë Alushi, që 15 vjetë e jetë kontributin e vukës. Oshtë edhe një kompani në shtime, që thëtë Jeke Gojle, oshtë .net TV në shtime. Oshtë një kompani që na e njohum gjithë shka një euro, e cile i ka pajis garusit me pajisit për shkimit është dyqoni pavoru trektar Gini, shtime. Oshtë një kafish për rrëth lumit, këta ja kanë lona në një river bar, unë për thomë Rejka bar. Edhe një njohë për këta. Edhe një njohë për autolarjen Vava. Ftoj ish drejtoreshën e kulturës, rinjësë dhe sportit, zonjën Fatmir e Ferati, që të bënë ndarjen për kategorinë e vajzave. Vendi tret është Elsa Ejupi, kategoria pioner. Atëhere, veni dytë është për Alma Hysiqi, kategoria pioner. Atëhere, veni parë është për Beltina Qorrolli. Tash është kategoria seniore vojzave, vendi tret, drejtore shprit, Hona Ismaili.
Për kategorinë senior të vendit dytë, në kategorinë e vajzave është Arbresha Hysiqi. Edhe vendi I parë, kategorinë e vajzave senior është Erza Dauti. Por edhe kupa. S'kem qetë, ka dole, kem kohë, vanohëm 10 minuta, po s'ka lidhje. Atere, falemderit drejtore shumë, një prej matë më shurve, prej matë më shurve në Peshkem, një njeri që ka një vullnet shumë të mirë, e që e do natyren e sidomos lumin edhe peshkun, e kësha ftu, ashtë Mustaf, Mustaf Dauti, një lutën e duro të rëkitje, Ashtë Mustaf. Vendi tret, Erol Çorulli. Vendi dyt, I takon Gjim Zeshiri. Kategorinë e pionerëve për meshkuj I takon Eron Dauti. Ok, faleminderit Azim Mustaf. Atëherë, në kategorinë e juniorëve, për një dhonë shmimet, e ftoj drejtorin për kulturin dhe sport, zotri Lumi Amrushi. Që, ku janë juniorët? Atëherë, për venën e tretë të juniorët është Gentret Mehmeti. Dërisa Gentriti është e marrë medaljen. Gentret, medaljen. Në venën e dytë është Arber Jonuzi. Medalja. Dhe venën e parë, nuk jem t'i folë që është kontari, po është Ilesha Qiri. Atëhere, për ndarjen e seniorve, ftoj kryetarin e komunës, zotri Naimi Smali, që të bënd ndarjen. Veni tret, Fuat Çorulli. Thank you.
Astrid, se karopi i ligës, bre? Veni dy të Astrid Ahuti. Dhe kampioni për vitin 2018 me 4 kg 965 gram është Shasir Shaboni. Atëre, sekretari që ta dërgjena dhe kupën se në mishtë, ku është shamponja? Atëhere, një mirënjohje për Azhen Mustaf. E kështu Azhen Mustaf me marë mirënjohje nga shoqata dhe nga kryetari komunës. Atëhere, jo më pak rëndësi kadrin e autore Jona Ere, e cila e ka botu para pak, ku është një liber, ajo është Rita Ademaj. Rita do me dhuru librat, ku do me dhuru Rita? Kampionov, iftoj krejt kampionat, venet e para, që Rita me dhuru librat. Kampionat, falimderi shumë kryetar. Hajde kampionat. Atëhere, edhe më të mrekullueshmit, edhe ardhmëria jonë janë fatosët. E ftoj kryetarin e shoqatës Faruk Shërullin që t'ia vep nga një medalje fatosve. Leon Hoxha. Merë, të asë i Faruk? Edhe Ares Ferati, Gjori Kujtini. Atëherë një duart trokitje shumë madhe për këtë sukses garës komunale, falemderit shoqatës, falemderit referve, gjithve që i kontribuan, falemderit komunës Shtimes, falemderit .net, falemderit Pizzeria Roma, River Bar që i kumpon poster, dhe ju donator tjerë, shihemi në vitin arshëm, besojnë në Shtime nështëta, nështëta në Shtime.